Shtarë kryesor shpëtim Ortizit të tjetë sot. Ja, një pamje tjetër zakonisht e mirë. Dhe kemi edhe formacionet e njërës dhe tjetër skuadër. 4-2-3-1, formacioni vendosur nga Ismet Munishi, Enea Koliqi në portil, Hoxha, Orber Prekazi, Armend Halili, Tomislav Sorsa, Basket Aziz, Albert Abicaj. Da kemi tani edhe formacione skuadrës Mysafire në Thonjza në këtë rast. 4-2-3-1, vendosur nga Ardia Nuhi, Faton Maloko në port, më pas Katërshja. Qënusi më i mirë në derbi është Betim Haji Musa me 6 gola. Nisë përbalja në mes të Gjilanit dhe Dritës. Stio... Si ata është Kryezio, ka në krab lakëshorin, Kryezio tenton vet, godet! Qi me këtë arkim nga korneri, është arkimi, Ardian Limoni, mundësi aron proja, qëfar asti kishte? Vetet 0-0, asti i par për Dritën në minutën e 44. E largon ato dhe mbyllet pjesa e par. Terbi numër 4. Pjesa e dytë. Deri Superligës së Kosovës në futboll për 10 përket gole shënuesëve me 10 gola. Prekazi, Fazlio largon. Hoxha. Si ata shohim në opozit jashtë loja, arrit që noi Gjiloni. Albert Abicaj. Skifterat i sumbojnë me shqep intelektualet. 1-0, qëfar starti për Gjilanin. Top për kapitenin Limani, pritet arkimi, futet në zonë Limani, levizje me aftë mire ti, Limani, Limani! Limani, ron Broja, ka mundësi për goditje, bën një gjëtë të tilë, Broja. E letë për Enea Koliqin. Shmën kemi vetëm një skuadrë që kërkon golin, që një këto pasjen për mujen nga Vucaj, mundësia Simonovski, qka bën? Shene edhe njerë këtë pasim maestral. Javucaj që pas shkon të muja. Shpejt, muja arkon, mundësia Simonovski! Nuk arin për azoj. Gerard Progne. Njera i rast. Shën kush do gjua i Vucaj, shpërdëron në rastin kryesor dhe mbyllë ndeshja fitore e Gjilanit. Vucaj pati mundësi të artë, por nuk arriti të shënojë.